bërë ajo shumë e këndshme me mu, shumë e dashur, shumë e mirë. Vetëm. Bëj ça t'i dojë zemra, si t'i dojë zemra. Por këtu ma mirë do jesh sigurisht lojtar i vetëm, por për mu aleanca që funksionon më shumë është dy persona, maksimumi tre, jo më shumë. Kjo është mendimi im. Po, jo, ata janë skutha, më, ata që bëjnë këto lloj skema që janë skutha. Dhe mu dun me eliminu për këtë arsye. Sepse dun me marrë venin mes te dhe Brikenës, sepse ata mendojnë që Te e ke nominimi ose dun me më sulmu, mu më them Angelo, ta thash që më tha Angelo? Po të sulmoj Juela, tha, sepse dun me forcu Brikenën. Bravo. Po unë të kam thanë, momentin e parë që ty të sulmon ose të provokon njëri, Kupto? Unë do flas, ose ma thuj që para që unë filani. Po pra, me mu nuk vjen njëri me të provoku ty më. Pse është ky arsyetimi me kush don me forcu Brikenën? Kristi. Ka interesat e veta? Thash, në qoftë se vjen njëri Kisi dhe Ina do më nominojnë mu. Okej, unë jam nominim, e di. Me të provoku, me të bë, thash. Nuk e kam problem fare. Çka kanë çu këto? Kesi kanë çu këto me të ngacmu. Se vetëm Kesi po të ngacmon për momentin, me të budallëqet e veta. Po. Ngacmimin ma. Je jashtë, më tha mu. Ciao, bye bye. Okej, i thash, në rregull.